Një rast rand e kemi përzgjedhur sonte, sigurisht. Është një veteran i ushtrisë lirimtare të Kosovës që ka qenë në gjendje të mirëshme dhe ju e keni ndihmuar. E që unë sonte e kam thënë është Ali Balidimaj. E ftojmë Aliu. Hajde Ali. Ali, çfarë? Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Po na. Hajde Ali. Ali Balidimaj, faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit shumë, faleminderit të juve që më kthe. Nëse ka mundësi për publikun, sepse unë e di e kam pa video, për publikun në pika të shkurta. Quhem Ali Balidimaj, i litur rritur në Prishtinë, me prehordhe malësor. Kam shkuar i ri në Amerikë, gjatë luftës kam ardhur këtu si vullnetar, kam gjenë 21 vjeçar. Pastaj kam jetë Kosovë, jo bashkë një jetë mirë, por jam majt me ato që kam ujtë. Dhe si që përshini, sot kam me hangër me pi, muj me pulu, mu la, sepse shpinë më ka ba kjo zëtë një jam me gjithë popullë të më shqiptarë. Bravo. Si, si e kush të tregoj për Alilin, e po e vetë në video? Unë ma për para kam shiku. E ke njëfë, sigurisht? Kam pa, në për video, kështu, për kur asë nuk i kam shku, asë kam thirë, asë së kam gjithë se du, me ndje kam për punë qështë të jam anu ashtu me majtën veti, për tjertë me sigurin nështë kanë reagu, shqiptartë në Suedi, Kosovë. Po, është një vlanë në Suedi, afrim, ndo këtë? Jo, Visari. Visari, edhe meritor për Alin që në kalajmru është Mirvetja, gazetarja ju e të Nistënishit. Mirvetja Qerkezi. Qerkezi, po. Po, Mirvetja Qerkezi, aje më ka tirë në telefonë dhe më ka tregu historin e Alijut, e na jemi shku mramje, ka qaj? E kjo nuk e ka dit, kam thonë Mirvetit shko ti takove, edhe mas i ka shku është taku, sa ku banon të Meqiraj, e ku në dhëmë? Meqiraj, shë fondimi. Pasta i kemi ra zilës, ne? Kure ka hap derën, kjo është angu. Në vend, edhe thash ne kemi arë veç një vizit me ta bo, e dim biografin tënde, historin tënde, e dim edhe kontributin që e ke dhonë për këtë vend, nëse ka diçka të re, do të vim me të vizitu prapë. Po, në ka prit me shumë emocione edhe shumë i busqeshu, thot, mjaft unë atë pash, u këry kjo, tu i dalu në thash hajde me mua, se na ta kemi blen i banes. A ka qenë qështu? Edhe banesën e Aliut e kemë dhuru në 17 shkurt, për ndërë të pavarësisë. Për ndërë që ka një histori prejkëse, ishë ushtarë i ushtërisë lirimtare. Në kanë ardhë pastaj, pasi e kanë pa video në këti që e kemë publiku, në kanë ardhë shumë mesajë, shumë mira për Alin, edhe duke në thonë halal o qofë, Ali ju e ka meritu mëti. Sot jetën për Shkosovë, i ka ardhe dhe nana, jetën me nanën, e ka banesën e vetë, edhe mendoj që ka ndryshu jetë ati kështë. Për të mirë, sigurisht. Për të mirë, po, në gjësës, më ka këtu jetëa, pra, presëri, do më thonë, nuk kom fjallë, shpia ku dhërohet, për menim temin, është qelë si i jetës. Mund është mulla, mund është mu përgatit për shku në punë, me angër bukë, del për dere, e din ku këthej është. Për ndryshe është shumë shtirë, po une... Pse s'na ke shkru asë një herë Ali për parë? Ke pas obligime tjera, ka pas ma keqë, unë. Emocioni veçante, dita, me thonë urime e bo me shpi. Zakonisht ta njerës të emocionojnë mas shumë ti, kur asë nuk provojnë me të kontaktu, po vendosin asë ty mos me të ngushtu, e vetë me pas jetën shumë tronë. Jenë rast të shumë ma emocionuse, veç zotreu ti kam jaftu takimi me Ojzën Halil, edhe jenë falendërus tani për të njetën. Po vjenë shumë mirë. Për ndryshe, pra nga 17 shkurti, para 17 shkurtit ja kemi dhonë lajmin, qelsin e banesës ja kemi dhonë me 17 shkurt, nga atëherë e tash Ali e ndjenë vetën staf me neve bashkë, nga shkrune, nga të lire, nga vizitone,
është kuzhinier, një dit ka orë vulletar, ka gatu për ata të cilët u shehen kuzhinë të na, e qështu. Do më thonë kjo është e mirë, të ka telefonu, mas i këndi mu, ju para se më ndi mu. Vazhdimisht. Po. Por ju për më ndi mu. Minjohës, po. Po krejt, po besa janë kështu, Alel. Po. Ka që telefonu edhe mas i të një mëjsh. Nëse këshmi lu dhe alin ma shumë, këshmi liru. Edhe këshmi falenderu shumë. Nëse ki diçka me shtu, Ali? Për tragedi që i ka ndohë Shqipni, që ka mujtë me ba, i kam shkru në Facebook, që një familje më në të marrë me flet, me neve, me mua, me nanën, me pas, me hagën, me pi, buke zemë. Buke zemë. Ka ma kalonë, ba që i halin zemërë dhe së mundë në hiki. Shtu që... Për Alini s'kem shka full me fjasin veprat. Falim dire shumë qeshë. Falim dire të piju. E për cilë një Alini me dërë dhe një, sigurisht.